Shëndetje. Sot e kemi zgjedh një temë e cila është shumë e nevojshme kur kemi të bëjmë me thysa, edhe kur kemi të bëjmë, domethënë thysat, mbledhjen edhe zbritjen e thysave. Për me mujt me bëjmë mbledhjen edhe zbritjen e thysave, zakonisht dohet thysat mi pru në emrus të përbashkët. Për shembull, kur kemi një thys 1/2 plus 1/3 plus 1/6, po thojmë. Shë? Tash, për e mujt mi mbledh këtu, dohet dysh për dysh, edhe për 3, edhe për 6, me gjetë emrusin e përbashkët. Ekzistojnë mënyra ndryshme për me mujt me gjetë emrusin e përbashkët. Na pe bëjnë njënën që është ma e lehta, edhe që domethënë me mësu si rregull, qysh, edhe ato që janë pak më të komplikuar, me mujt me zgjedh ma lehtë. Për shembull, ishe në 2, 3, 6. E bani gjithë, no? Edhe tenton duke i pjesu me numra të thjesht. Numri thjesht, çka është një numër thjesht? Numri thjesht është ai numër i cili është i plot pjesueshëm me vetveten edhe me nishin. Për shembull 2-shi, 3-shi, 5-shi, 7-shi, 11, 13, 17. Domethënë, 6-shi nuk është, pse nuk është 6, se 6-shi domethënë 6 është i plot pjesueshëm edhe me 2-shi edhe me 3-shi, pra nuk është numri i thjeshtë. Kështu që fillojmë, spari fillojmë me 2. Zakonisht jam me 2, jam me 3, se këta janë domethënë numrat e thjeshtë të parë. Edhe provoj mi pjesu gjithë numrat. Aty ku është i plot pjesueshëm e shkruan, aty ku nuk është i plot pjesueshëm atë numër vetëm e përshkruan. Pra, 2-shi në 2 shkon një herë. 2-shi në 3 nuk shkon, 3-shin e përshkruajmë. 2-shi në 6 shkon 3 herë. Me 2-shin u kry procesi tjerë. Këto më nuk kemi nevojë shka me këshu, tash në kamet vetëm edhe 3-shin e 6, do më që 3-shin, qëta 2 3-shin, do të mi bo 1. Me qka janë plot pjesueshëm 3-shin, atë i pjesojmë me 3, 3-shin 3 është 1, edhe 3-shin 3 është 1. Kur ta kthesh 1, 1, 1, atëherë e kemi përfunduar procesin. Ku është tash emrusi i përbashkët? Emrusi i përbashkët është shumëzimi i këtyre numrave të thjeshtë. 2 herë 3 është 6. Pra, emrusi më i vogël i përbashkët, emrusi më i vogël i përbashkët për 2, për 3 edhe për 6 është 6. Është 6, kështu që muj me shku 6, tani për këtë nuk e kom llogaritur për mi llogarit këto farë thysat, po vetëm çush është për me gjetë emrusin e më të vogël përbashkët. Se tash 2-shi në 6, çush mu me pri, dohet me thysat mi zgjeru. Zgjerimi i thysat do të thotë shumëzimi i numrusit edhe të emrusit në të thys me një numër. Pra, 2-shin do të me shumëzu me një numër për me pru 6. E kjo shumëzu me 3. Pasi emrusit e shumëzoj me 3, do të një të mënyrë me shumëzu edhe numrusin. 3 herë sa 6, herë 2. Edhe këtu herë 2, edhe 6. 6 nuk ka nevojë shumëzoj me një, me shumëzoj një. Kështu që, tash vetëm i shërim këto, 1 herë 3, 3, plus 1 herë 2, 2, plus 1, është i mbledhëm sot 3 plus 2 plus 1, është 6, 6 2 për 6, 1, mjena pas ka dërë pa bo plan heq. Do më thonë, këtë esenca e kësaj video është me munu me gjetë emrusin e përbashkët për numra. Për thysat, do më për mbledhje zbritjeve, thysat. E provojmë edhe një tjetër, për shembull e kem. Pse janë me nësi këto? Se do më thonë çdo herë, kur kem ekuacione, inekuacione, kur kem me thysa, çdo herë do të mundu e gjën emrusin e përbashkët, kur shumëzohet me emrusin e përbashkët,
prej formës racionale kthehet në numra pathyesisht. Tani më lehtë zgjidhet detyra. Pra e kemi 1/5 plus, po thojmë, a të dytat plus a në 4 të tretat, barazime dhe qa. Tash, kjo emrusi me i vogël, emrusi i përbashkët. Tash, do të me shqequ, për shembull, 2 është i plot 5 kusht në 3 jo, 2 është i plot 5 kusht në 5 jo, 5 në 3 jo, do më këta janë numrat thjesht. Pasi këta janë numrat thjesht, e numrat të thjesht nuk janë plot 5 kusht në një tretën, atëherë, emrusi i përbashkët është 5 herë 2 herë 3, pra 5 herë 2 është 10, herë 3 është 30. Do më thonë, po a njëta mund me bo edhe me këtë metodën 5, 2, 3, e pjeston mas pari me, po thujmë me 2, kjo është 1, kjo është 5, kjo është 3, kjo është 5, e pjestoj me 3, kjo është 1, kjo është 1, kjo është 5, e pjestoj me 5, kjo është 1, 1, 1, kur ti shumëzoj, do më thonë, emrusi me i vogël përbashkët është. Vazhdojmë edhe një, tash, ku dëni me pas kujdes. Kur janë numrat, për shembull, 1/3 plus 1/6. Këtu nuk është emrusi për më i vogël i përbashkët, pse do më thonë vetë shpreja, emrusi më i vogël i përbashkët. Do më thonë, pe kërkon ato që është më e vogla, se zgjidhje e drejtë është çdo herë kur ta shumëzosh ti 3 herë 5 është 18. Edhe mund me shumëzu me 6, këto e shumëzo me 6, këto e shumëzo me 3, këto me 6, këto me 3, edhe vazhdo del një detyrë, mund më thjeshtu edhe del rezultat. Po kjo 18 nuk e plotson kushtin e asaj që thamë emrusi më i vogël i përbashkët. Pse? Sepse 3 është i plot pjesëtueshëm në 6. Pra, ose mujmë me provu, çka është 6? Faktikisht 6 është 3 herë 2. Okej? Tash, 3, 6, e pjesëtojmë me 3, është 1, 2. E pjesëtojmë me 2, është 1, 1, edhe 3 edhe 2, 6. Tash kur e dajta që është një rregull. Se mund e pas shumë antar në lidhje. Tash i dan sa të ka mundësi, domthonë, ndarja e numrave në duke u shumëzu me numra të thjeshtë. Tash këtu, edhe pse këtu janë 2 tresha, 2 mund më kona 3, 4, 5, për me gjetë emrusin më të vogël përbashkët, këtu shënohet vetëm një, do të thonë 3. Këtu tjetër s'ka, ka me të dhe 2 herë 2, 3 herë 2, është 6, që kjo është emrusi më i vogël i përbashkët. Është mirë me mësu edhe çdo numër me shkru, me faktorizu, do më me shkru me numra, me shumëzim të numrave të thjeshtë, për shembull, 2 është 2, 3 është 3, 4 është 2 herë 2. Çka është 5? 5 është 5, nuk mund me shkruaj. Sa është 6? 6 është 3 herë 2. Sa është 8? Është 2 herë 2 herë 2. Ose 2 në të tretën, këtu është 2 në të dytën. Sa është për shembull 10? 10 është 5 herë 2. Sa është 15? Është 5 herë 3. Pse janë të rëndësishme këto? Po thojnë tash. Në qoftë se kishëm djetë me gjetë emrusin më të vogël të përbashkët për 4, për 6 edhe për 8, që shka është rregulla? E fillojmë një dysh. Qëto është një dysh, mirë. E fillojmë qëto një dysh
Mirë, e fillojmë çdo një dysh. Domthonë, për këtë çta dysha ne e marrëm për emrus më të vogël të përbashkët e marrëm një dysh. Okej. Tash e marrëm një dysh tjetër. Që këtë dysh këtu nuk është, po është edhe çdo. Po do të bëjmë me një rrumbullak, që me pas më lehtë. Tash herë që këtë dyshi me çfarë rrumbullaki. Okej. Tash çka kanë met diçka tjetër. Ka met edhe një dysh tjetër këtu, që edhe një dysh, edhe ka met edhe një tresh. Domethënë, emrusi më i vogël i përbashkët për 4, për 6 edhe për 8 është 2 herë 2 herë 2 herë 3. Pra 2 herë 2 herë 2 është 8 herë 3 është 24. Pra emrusi më i vogël i përbashkët të ishte pas 1/4 plus 1/6 plus 1/8 është që ky emrusi më i vogël i përbashkët është 24. Pra se 4 është 24 shkon 6 herë, 6 24 shkon 4 herë, 8 24 shkon 3 herë. Me kaq, besoj për këtë video pedoj, që mos më bëj edhe më bëj video të gjata, se tani po hupi interesimi, kështu që nëse keni ndonjë farë vërejtje ose ndonjë farë këshille, atëherë mundi me shkruaj në komentet e videos time. Ju përshëndes edhe shihemi në video tjera. Nëse tani më nejt të informuar për kanalin tim edhe për video që do t'i postoj në ditë me vim, është mirë mu abonu, nuk është obligim patjetër, edhe është mirë me shkrua ty edhe lajmërimet që i bujnë kur të vinë video të reja. Ju përshëndes, faleminderit shumë për vëmendjen.